Morëm rrugën për malësi, mas shumë vit e shgurbet li, erdhëm këtu me uqmal me loken, na kisht marë mali për token. Na shtha zemra prej malit, me i pa dhe gurët e malit, të freskojmë shpirtin në të dhe, në këtë troje, ku kem le. Kur kujtojmë vend linjen ton, zemra shpirtin ne na thon, se nuk mujtëm të përmbahemi, sa i shtrejt ken kavatani, mal në zemr, lot ndërsy, ndjejmë gjithmonë malësi për ty, bje shpelarta ngritën kokën, mirë se vini, thon këtë votër. Gurët e malit, thon nga gëzimi, në vend linje kur do të vini, gëzojnë pyjet plot me lisa, marin valen, tirç e plisa. Ne nuk dim se ku gabuam, tokën nan pse vizituam, sa e rand ken kam me det, me të thani huj në votërt vet. Ardhja jon dikend pengoj, gjurmet tona i numrojnë, pa drejtësisht na arrestuan, pse jem shqiptar na akuzuan, me ju rejtje kaq katile, asnjë fakt pa e pasun fare, të na i shan nanat shqiptare. Po mundohen për sëri, me gënjeshtra e me tradhti, për me bind botën e lirë, gjoja tash po bahet mirë. Po ndërtojnë demokracin, për gjithë njerëzit barazin, për një keqe me mundon, se ujku vesin se harron. Më erdh një zog në qeli, po i jap një porosi, fluturon bi male det, me rrugën shkon kur bet, mi thuj nans për mu një fjalë, të fala ke nga joti djalë, mi thuj grua se dhe fëmis, ju bajt fala prej qelis. O, moj nan, moski marak, jam pa faj dhe jam pa hak, tjetër faj nga unë nuk din, veç shqiptar që më ke lind, po pres ditën e liris, të marr rrugën prej shtëpis, nuk e di pse më arrestuan, terrorist më akuzuan. Mi vun pran nga të robëris, drejt stacionit policis, për tri dit rahje tortur, akuzime të mi thur, të më lat rupin me gjak, grushta shkelma dhe dajak, këtu s'ke vend, nuk ke askand, je i huj, Amerikan. Erda këtu, me pa malsin, të kujtoj dikur fëmirin, të freskoj vedin në vegjili, nuk më lan korbat e zi, mund të mvrasin, mund të mpresin, nga kjo lkur nuk mund të mqesin, zvridet shpresa e liris, të gëzojmë të drejtat e njerëzis. U këthy e zogu nga kurbeti, për sëri në qeli më gjeti, nana ime më kishë qua fjalë, të përshëndes i shtrejti djalë, qëndro burë, qëndro trim, djali nanës, shpirti im, mos të lodhin burgu i zi, jem krenar të gjithë me ty. Burgu yt ashtë vlera jote, ke përkrahje prej gjithë bote, gjithë mërgatat ju ankojnë, demonstrata protestojnë, mos harro, o djali jem, sa shqiptar humben pa shej, në për burgjet e Serbis, të i kërku rezet liris. Humben krejt, e supan ma, nuk din kush me ta qasht ba, nanat shkreta natë dit, në prag të deres rinë të i prit, e ndë lotët nuk janë tha, për djemë tyne, zdin, asgja, rinë me shpres se vinë të shpia, i ka lodhën shumë mërzia.
po mundohem të qëndroj, për shumë nana po mendoj, dhimbjet e tyre për fëmi, zemër plasun presin në shpi, nuk kanë humbë, as nuk kanë tret, rrezet drite u banë për jet, jeta tyre e rinis u ba drit, simbol liris. Zot, m'jep krah të fluturoj, të marr një rrugë të udhëtoj, të këpus pran nga të robëris, të hapi derën e qelis, të fluturoj në për hava, edhe një herë të rojet me i pa, të përqafoj nënën malësi, se nuk di kur vi për sëri. M'duhet këthehem në kurbet, ku banoj tash 20 vjet, ku kam nan, gru e fëmi, ku kam motra e vlazni, ku ndërtova një fole, tjetër gju e në tjetër dhe, atje mpret dhe fare fisi, me shpejtësi rrugën të nisi. I ka fmi e u ktheva burë, nuk ma mori mendja kur, se kur të vi me arrestojnë, me akuza me fajsojnë, terrorist të me quajnë me emër, dun me mvra malin në zemër, për atë dhe dhe trojet mia, me mlargu nga nan malsia. Ska mundësi ma plaka shtrig, me burgosje as me frig, me lëviz bjeshken e malin, me largu nanën me djalin, me natuin nga toka jon, këtu do t'jemi për gjithmon, këtu kem lind dhe këtu do të vdesim, nuk e falim, as nuk e shesim.